Të nderuar miq e bashkëpunëtor, të dashur bashkëqytetarë, është kënaqësi e veçantë t'ju shoh të bashkuar, plot energji e përkushtim. Kjo është dëshmi e seriozitetit tonë të përbashkët për ta bërë Prishtinën tonë vend më të mirë e më modern. Fillimisht, më duhet t'ju falenderoj secilit prej jush për angazhimin tuaj të deri tash. Njëkohësisht, kërkojnë ka ju që kjo energji dhe kjo vullnet të na përcjell deri me datën 12 tetor, ditën e fitores së madhe të lidhjes sonë. Kush jemi ne? Ku jemi sot? Sot lidhja e Prishtinës nuk është më një emër i panjohur. Është zëri juaj. Ne kemi duart e pastërta, zemrat plot vizion të qartë. Kjo është lidhja që ka bashkuar njerëzit më të dëshmuar dhe profesionistë të gjitha fushave. Që në fillim tani kishte përpjekje për ta sfiduar. Këtë e bënin nga friga e sukseseve tona në njërën anë. Dhe të shtimet e tyra në anën tjetër. Megjithatë, rrugët tona të drejta, të pastërt, nuk mundi dhe nuk mund t'i ndalë askush. Prandaj sot jemi këtu bashkë, përfitore me secilin për jush, pra nesh, të dashur qytetarë. Të dashur qytetarë. Tani publiku ka dhënë fjalën e vet. Sondazhet e para tregojnë mbështetje të jashtëzakonshme për ne. Prandaj, kjo na jap forcë, por edhe përgjegjësi. Tani nda duhet një angazhim edhe më i madh të takojmë secilin qytetar e ta mbulojmë çdo cep të kryeqytetit. Të shpjegojmë secilit qytetar vizionin e lidhjes së Prishtinës dhe të kërkojmë besimin e tyre, sepse forca e vërtetë e Prishtinës është këtu. Me ne, me lidhjen e Prishtinës. Ne jemi zotuar që të ruajmë traditën dhe ndërtojmë të ardhmen për ta bërë Prishtinën një vend më të mirë për fëmijët tanë, të dashur pjesëmarrës. Sot e nisëm këtë fushat më të lumtur se asnjëherë, pse ne kemi listën më të mirë për kuvendin komunal. Kemi duart e pastërta dhe bartim vlerat më të larta të shoqërisë. Prandaj, ashtu sikurse unë, me përvojën time si kryesues i kuvendit komunal, kërkoj nga secili prej jush që të vini në shërbim të qytetarëve përvojën e juaj profesionale, qoftë nga sektori publik, qoftë nga sektori privat. Këtë praktik të pastërt, profesionale dhe këtë përvojë ne do ta bartim edhe në institucionet të kryeqytetit. Nuk do të ketë më vendime para dyrëve të mbyllura e larg syve të qytetarëve, sepse ne do të jemi vesht dhe sytë e qytetarëve në kuvendin komunal. Programi jonë për zgjedhjet komunale është më i miri, sepse është fryt i një procesi të gjatë konsultimes me qytetarët dhe punës së ekspertëve tanë. Prandaj, edhe nesër kërkesat e juaja do të jenë agjenda jonë vepruese. Me lidhjen e Prishtinës do të kemi lagje të jetueshme për qytetarët e jo për interesat partijake. Ne do të kthejmë lagjet qytetarëve. Do të ketë barazi në investime, parqe dhe fusha për fëmijë, sikurse për familjet, dhe kështu që na bën krenar me qytetin tonë. Siç do të jetë
edhe targat të veçanta për banorët e kryeqytetit. Arsimi dhe të ardhmen për çdo fëmijë. Çdo fëmijë do të ketë vend në kopsht publik. Shkolla do të jenë me kushte dinjitoze, qasje për fëmijët me aftësi të kufizuar, programe verore, pishina dhe kabinete për shkatësit jetësore. Të ardhmen në ndërtojmë me fëmijët tanë. Transport dhe lëvizje të lirë pa stres. Mjaft me kolona dhe ajër të ndotur. Ne do të sjellim tramvajin ose trolebusin për Prishtinën, linja të reja dhe shërbimet të posaçme për personat me aftësi të kufizuar. Qytetarët do të lëvizën lirshëm me kohë të kursyer e jetë më të qetë. Me shumë sport e rekreacion, me shumë jetë. Do të bëhet rindërtimi i stadiumit Fadil Vokri dhe fusha sintetike për çdo lagje. Po ashtu do të rrisim subvencionet për klubet sportive. Me ne asnjë qytetar nuk do të mbetet pas. Do të mbështesim shëndetësinë. Do të ndërtojmë qendra për fëmijë dhe të moshuar. Do të ndihmojmë familjet e reja dhe të prekura nga varësia. Prishtina është e të gjithëve dhe secili do të ketë kujdesin që meriton. Qytet modern dhe krenar. Unaza e kryeqytetit, tregjet moderne, stacioni i ri i autobusave, më shumë ndriçim dhe më shumë gjelbrim. Kjo është fytyra e re e Prishtinës. Një qytet që të troditë, por ndërtohet në të ardhmen me guxim. Të dashur miq, ky është momenti ynë. Nuk presim ndryshim. Ne bëjmë ndryshimin. Lidhja e Prishtinës është forca që do të vendosë Prishtinën në rrugën e duhur. Me votën tuaj, me besimin tuaj, ne do të bëjmë Prishtinën kryeqytet që e meriton, ju dhe fëmijët tanë. Për një Prishtinë që ruan traditën dhe ndërton të ardhmen. Së bashku fitojmë, së bashku ndërtojmë dhe së bashku e bëjmë Prishtinën. Na prift e mbara. Ju faleminderit. Zemër dardanis ku gjallon historia. Edhe një duartukitje me të mate për fjalimin që sa përmbajti Zotri Kupina. Rrugë tonat vjetra për sheshe plot me rini. Qohet një forcë e re për ketë Prishtinën tonë të re. Me menjët pastër mballë, zemër plot buzin. 56 kandidatët e lidhjes së Prishtinës. Bashkojmë çdo shpresë, si japim qytetit drejti. E pas Zotit Lidhja e Prishtinës, zoni që në bashkon, Armjana prano, një besni qëllim për një Prishtinë më të mirë. Lidhja jonë forca, shpresa e dëshirë. Zeu kishte nevojë për rezistencën e armatosur, Zoti Zeneli u bë pjesë e ushtrisë qeverimtare e Kosovës. Ndonë se
profesion inxhinier dhe afarist I suksesshëm, ai asnjëherë nuk e ndali punën dhe kontributin për Prishtinën edhe pas luftës. Aktiviteti në LDK vazhdoi deri me 2023, gjithashtu ishte nënkryetar I Bashkisë së Parë Lokale mbi 10 vite, administrator kolektiv banesor Qafa, si dhe pjesëtar dhe kryetar I Këshillit Lokal për Siguri Publike. E kandidatën me numrin 3 e kemi Blerta Shllaku Kendusi, një grua tjetër, pjesë e lidhjes së Prishtinës dhe kandidate për kuvendin komunal. Ajo vjen me një përvojë të pasur në sektorët e arsimit dhe financave, teksa karriera e Blertës në sektorët publik dhe privat e bëjnë atë një aset të lidhjes së Prishtinës në veçanti në fushat e edukimit të hershëm dhe arsimit fillor, si dhe të menaxhimit financiar. E me numrin 4 kemi kandidatin Fatom Pacolli, një specialist për ofrimin e shërbimeve të gjendjes civile, e një administratën publike në thelb, si dhe sistemet elektronike dhe digitale, të cilat janë të domosdoshme për funksionimin të institucionit të kryeqytetit. Me numrin 5 kemi Nusret Stublla, I njohur në komunitet për aktivitetet e tij afariste dhe vullnetare, ku përveç që udhëheq biznesin e tij me sukses, ai është shembull për kontributin në shoqëri përmes aktiviteteve të bamirësisë, kryesisht për qytetarët në nevojë. Me numrin 6, Teuta Kadiu Gjinolli, një profesioniste e përkushtuar dhe një zë I pandalshëm për të mirën e komunitetit, e cila është pjesë e lidhjes së Prishtinës. Me përvojën e saj të deritashme në administratën e komunës së Prishtinës dhe në ndërmarrjen publike lokale Prishtina Parking, ajo do të kontribuojë në ofrimin e zgjidhjeve praktike dhe funksionale për qytetarët tanë. E me numrin 7 kemi kandidatin Besnik Bahtiri. Ai është bashkuar listës për Prishtinës, vjen nga një familje me tradita dhetare, ku dashuria për vendin dhe kontributin shoqëror janë trashëguar brez pas brezi. I lindur e rritur në kryeqytet, është ekonomist I diplomuar dhe ka master në administratë të përgjithshme në diplomaci. Në vazhdim do ta prezantojmë kandidatin Vebim Ujku. Një prej eksperteve me kompetent që ka Republika e Kosovës në fushën e mbrojtjes sociale. Drejtuesi I Qendrës për Punë Sociale për 10 vjet, aktivisti I shoqërisë civile e punonjës në shumë organizata të huaja e vendore. Me numrin 9 kemi Arbenita Murseli Haxholli, një profesioniste e përkushtuar në fushën e ekonomisë dhe financave, me përvojë të gjerë në sektorin publik dhe privat. E një mirë punën e kuvendit komunal të Prishtinës, pasi ka shërbyer si asambleiste në periudhën 2017-2021. Pas Arbenitës, kandidati I radhës është Kreshnik Sopi. Kreshniku ka njohuri të thella të sektorit financiar e bankar në Kosovë, vjen nga një familje që dha më së shumti për vendin ton, një familje dëshmorësh. Me numrin 11 kemi kandidatin Raif Brajshori. I njohur gjërësisht në industrinë globale të e-sports, ka përfaqësuar me krenari Kosovën në garat më të mëdha ndërkombëtare, duke u bërë një zë I fuqishëm I rinison jashtë vendit.
Me numrin 12, Vlerona Krasniqi Kozmaçi. Një grua me përvojë në sektorin bankar, administrativ dhe të burimeve njerëzore, e diplomuar në menaxhment dhe ekonomi. Me numrin 13 është kandidati Ardian Krasniqi. Ardiani ka përvojë mbi 2 dekada në sektorët të shëndetësisë, logjistikës dhe shërbimeve publike dhe kandidon për Kuvendin Komunal të Prishtinës. Me numrin 14, Kemal Dobërçani. I lindur e i rritur në Prishtinë në një familje të vjetër turke që njihen si Prishtinas për shumë gjenerata. Për vite më radhë, Kemali ka ushtruar me sukses detyrën e kryetarit të shoqatës Gerçek, duke dhënë kontribut të rëndësishëm në zhvillimin e marrëdhënieve Kosovë-Turqi dhe mes Prishtinës dhe komunave turke. Një figurë tjetër me numrin 15 vjen Adelina Gërdovci. Afariste e suksesshme dhe nënë grua e përkushtuar, ku aktiviteti i saj në shoqëri e bën Adelinën shembull të shoqërisë sonë. Me numrin 16, Milaim Roma. Profesor i gjuhës dhe letërsisë shqipe dhe ekspert i arsimit parauniversitar, ai beson se arsimi cilësor është çelësi i zhvillimit të shoqërisë dhe për këtë arsye ai do të shtyjë përpara me kompetencë çështjet që lidhen me ngritjen e cilësisë në arsim, menaxhimin arsimor, shëndetin e nxënësve dhe infrastrukturën shkollore. Me numrin 17, Ermal Buçinca. Një arkitekt me përvojë të jashtëzakonshme në 10 projekte të ekzekutuara në Prishtinë, i cili njeh në detaje problematikat të kaosit urban në Prishtinë. Në këtë kohë kur Prishtina ka nevojë për zgjidhje urbane, Ermali është personi i duhur për Kuvendin Komunal të Prishtinës. Kandidatja me numrin 18, Blerta Shala. Një tjetër shembull për vendin meritor që kanë gratë dhe rinia në lidhje në Prishtinës. Një person të jetë i përkushtuar me synimin për të kontribuar në formimin dhe mirëqenien e fëmijëve. Për plot energji dhe vizion do të avancojë politika trinore dhe arsimore në kryeqytet. Me numrin 19, Betim Abdullahu. Betim Abdullahu është kandidati i radhës që është bashkuar lidhjes së Prishtinës, ku krahas përgatitjes profesionale në shkencat juridike, Betimi sjell me vete përvojat të vlefshme në shërbimin civil dhe angazhimin më të mirë në komunitet. Me numrin 20, Rafet Jashari. Ai është unik me përvojën e tij në menaxhim të ndërmarrjeve publike, ku për 10 vite ishte drejtori i postës së Kosovës dhe 10 vite të tjera mbajti pozitat e tjera menaxhuese strategjike dhe këshilldhënëse. Me numrin 21, Bahrie Çunaku Vitia. Një tjetër grua kandidate për Kuvendin Komunal të Prishtinës. Ajo i bashkangjitet iniciativës me një sfond në fushën e edukimit dhe sektorit publik. Tash e disa vite është angazhuar në institucionin e kryeqytetit në pozita të ndryshme, duke bërë atë me përvojë multidisiplinore të shërbimeve të ofruara nga ky institucion. Dhe me numrin 22, Sabri Dragusha. Është një figurë e dalluar në jetën kulturore dhe sportive të Kosovës që nga vitet e 80-ta.
ka themeluar shoqërinë kulturore artistike Hasan Prishtina në Bardhosh, e cila në atë kohë ishte ndër me aktivet në vend duke promovuar vlerat kombëtare dhe trashëgimin kulturore. Me numri 23, Qëndrim Dibrani. Me përvojë në menaxhim në gastronomi dhe në sektorin e instalimeve të ngrojes, i diplomuar në banka, financa dhe kontabilitet nga Universiteti i Prishtinës, ka aftësi të jashtëzakonshme të komunikimit dhe organizimit. Me numri 24, kandidatja Zoje Nue. Me numri 25, Shemsi Berisha. Shemsiu është një veteran i arsimit dhe aktivist në shoqëri, ku mbi 15 vite mbajti postën menaxhuese të drejtorit dhe sekretariatit të arsimit fillor dhe të mesëm, ku me këtë përvojë i njeh më mirë se çdo kush sfidat e arsimit. Me numri 26, Flamur Sallahu. Një profesionist i jashtëzakonshëm dhe ekspert i fushës së prokurimit publik, i njohur në institucionin e kryeqytetit si sindikalist edhe për punën e palodhshme në mbrojtjen e të drejtave të punonjësve të këtij institucioni. Me numrin 27, Nora Makolli. Me një përvojë të gjerë në fushën e administratës publike, arsimit dhe shëndetësisë, ajo ka shërbyer në institucione publike, ku ka fituar njohuri të funksionimit të institucioneve shtetërore dhe shërbimeve ndaj qytetarëve, si dhe ka qenë vazhdimisht aktive në organizime të ndryshme vullnetare, duke dëshmuar angazhim dhe leadership për të mirën e shoqërisë. Me numrin 28, Nejat Osmani. Është kandidati i radhës për kuvendin komunal nga lidhja e Prishtinës, inxhinier i diplomuar i makinerisë, është ikon e korporatës energjetike të Kosovës, duke i qëndruar lojal kësaj korporate për më shumë se 4 dekada. Kandidati i radhës me numrin 29 është Agon Krasniqi. Si përmarrës si është suksesshëm në sektorin e ndërtimtarisë, është pjesë e lidhjes së Prishtinës, ka filluar shumë herët angazhimin e tij në sektorin e ndërtimtarisë dhe të patundshmërive dhe tani më është emër i njohur në këtë sektor. Me numrin 30 kemi kandidatën Agnesa Regjepi Demiri. Një emër që mishron suksesin dhe përkushtimin që nga mosha e hershme, si familje kampionësh të karates, ajo sikur se familjarët e saj kanë marrë pjesë në gara kombëtare duke u bërë frymëzim për shumë të rinj të reja që synojnë majat e sportit. Me numrin 31 është Leutrim Kutlovci. I diplomuar në Fakultetin Ekonomik, udhëheq biznesin e tij privat, është i njohur në komunitet për mirësjellje dhe kontribut në shoqëri. E një sektorin e gastronomisë, një sektor të jetë i rëndësishëm për industrinë e shërbimeve të kryeqytetit. Me numrin 32, kandidati Behar Gërvalla. Me përvojë për afër 2 dekada në sektorin e energjisë, është të jetë figurë që i bashkohet lidhjes së Prishtinës. Puna e tij ka bërë që të jetë afër qytetarëve çdo ditë, në çdo lagje e rrugë të kryeqytetit, duke i njohur nga afër hallet dhe nevojat e qytetarëve. Me numrin 33, Krenare Haziri. E diplomuar në Fakultetin Ekonomik, ka përvojë si punonjës e institucionit të kryeqytetit dhe në ndërmarrje publike, si dhe ka njohuri të thella të funksionimit të sektorit publik. Me numrin 34 kemi kandidatin Arjan Shabanaj.
Vjen me një përvojë unike në sektorin e aviacionit dhe të sigurisë, ku për rreth 12 vite ka qenë punonjës dhe instruktor në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari. Me numrin 35 kemi Enver Gashi. Një tjetër kandidat i lidhjes së Prishtinës për kuvendin komunal, i cili është ish ushtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Enveri vjen nga një familje patriotike që çdo herë ka qenë në shënjestër të regjimeve serbe. Shërbeu në policinë e Kosovës për disa vite e më pas në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Me numrin 36 kemi kandidatën Luljeta Vllasaliu. Ekonomiste e diplomuar dhe profesoresh në shkollën e mesme të lashtë, Jefen Gjeçovi, me përvojë të gjatë në arsim, ka parë nga afër sfidat e arsimit arsimor dhe ka punuar me përkushtim për të përmirësuar ato. Po ashtu është një zë i fortë për të drejtat e grave. Me numrin 37 kemi kandidatin Burim Dragusha. Burimi vjen me përvojë të theksuar në sektorin privat dhe një mirë sfidat me të cilat ballafaqohet ky sektor. Është magjistër i shkencave matematikore natyrore. E kandidati me numrin 38 është Dugaxhin Rudari. Një gazetar i njohur për publikun me mbi 15 vite përvojë në media, ka punuar në sektore të ndryshme në televizionet dhe radiot më të mira të kohës. Me numrin 39 kemi kandidatën Silvana Bajrami. Me një përvojë unike në fushën e artit, regjisë dhe skenografisë, ka qenë pjesë e organizimit dhe produksionit të shumë aktiviteteve kulturore, artistike e promovuese. Është angazhuar në projekte të panumërta televizive të shijuara nga publiku ynë. Me numrin 40 kemi kandidatin Arben Zheqi. Kampioni 3 fesht i Kosovës në KF Prishtina, mbrojtje dhe ngjyrat e flamurtarit, beslidhjes, rilindjes e Hajvalis dhe kombëtares së Kosovës, ku ishte edhe kapiten i saj. Arbeni ka vazhduar angazhimin e tij në pasionin e tij jetësor, duke punuar edhe për disa vite në Federatën e Futbollit të Kosovës. Me numrin 41 kemi kandidatin Astrid Kasapolli. Pas shumë vitësh si mësimdhënës dhe pjesë aktive e kryeqytetit, Astriti ka vendosur t'i bashkohet lidhjes së Prishtinës si kandidat për kuvendin komunal. Me numrin 42 kemi Fjolla Sejdiu. Fjolla donë se e re në mosh, udhëheq një biznes të suksesshëm në fushën e estetikës moderne, për më tepër, ajo ka përvojë në menaxhim financiar. Me numrin 43, Milaim Dobratiqi. Është kandidat për kuvendin komunal si pjesë e lidhjes së Prishtinës, magjistër i shkencave në inxhinieri gjeodezike me përvojë të pasur në projekte infrastrukturore, urbane dhe bujqësore, gjeodet i licencuar tash e 15 vjet. E me numrin 44 kemi kandidatin Mentori Sufi. Mentori Sufi sjell me vete një përvojë të pasur dhe të dëshmuar në fushën e transportit publik, menaxhimit të shërbimeve komunale, zhvillimit të projekteve si dhe në sektorin privat. Mentori ka një karrierë të suksesshme edhe në organizata të mirënjohura ndërkombëtare si USAID dhe GIZ. E në vazhdën e prezantimeve me numrin 45 kemi kandidatën Syzana Gashi Durmishi.
Me përvojë shumë vjeçare në sektorin shëndetësor, Syzana angazhohet për mirëqenien e komunitetit dhe mbrojtjen e shëndetit publik. Me numrin 46, Jetlir Zogaj. Për plot ide, entuziazëm e vullnet që të përmirësoj perspektive në rinisë në Kosovë. Me jetlirin në Kuvendin Komunal të Prishtinës, rinia do të ketë një zë dhe avokues të pandalshëm. Në numrin 47 kemi kandidatin Daris Fazliu. Një tjetër kandidat për Kuvend Komunal nga lidhja e Prishtinës është një hap me trendet aktuale globale të digitalizimit. Me numrin 48, Lirie Gashi. Lirie ka një përvojë mbi 20 vjeçare në mbështetje të sektorit privat dhe zhvillimit ekonomik të vendit. Me numrin 49, Gazmend Gashi. Gazmendi është kampioni 7 fesht i Kosovës në boks. Një shembull e sportistit të suksesshëm, i cili arriti kulmin me punë e disiplinë. Me numrin 50, Berat Dragusha. Një profesionist i përkushtuar me përvojë të gjerë menaxheriale në sektorin privat, ku gjatë karrierës së tij ka punuar në disa kompani të ndryshme, duke ushtruar role udhëheqëse dhe duke ndërtuar aftësi të forta në menaxhim, organizim dhe zhvillim të ekipeve. Me numrin 51 kemi kandidaten Fortesa Rexha. Në vijim të arsimimit të saj si teknologe ushqimit, ajo ka ndërtuar një karrierë të bujshme në këtë fushë, si në sektorin publik, po ashtu edhe në atë privat. Me numrin 52 kemi kandidatin Riard Sadiko. Riardi është ekspert i sigurisë, një tjetër kandidat i lidhjes së Prishtinës për Kuvendin Komunal. Me numrin 53, Besart Krasniqi. Një sipërmarrës i suksesshëm dhe qytetar aktiv i Prishtinës, i cili garon për asamblen komunale në kuadër të listës së Prishtinës. Atina Jashari. Qohet një forcë e re për këtë Prishtinën tonë tre. Me menjët pastër mba, zemër plot guxim. Bashkojmë çdo shpresë, si japim qytetit drejti. Lidhja e Prishtinës, zoni që në bashkon, armja në pranon. Një i ri tjetër prishtinas, pjesë e lidhjes së Prishtinës. Është bashkëpronar në biznesin familjar në sektorin e industrisë së drurit dhe mobilerisë, ku këtë biznes e kanë modernizuar duke u bazuar në traditat familjare të përpunimit të drurit. Dhe kandidati i fundit me numrin 56, Liridon Restelica. Liridoni, një emër i njohur për të gjithë Prishtinën, ka përvojë dhe njohuri të detajuar të funksionimit të administratës publike dhe leadershipit, ka shërbyer në pozitat ekzekutive kyçe, ku përveç institucionale është edhe afarist i suksesshëm. Me prezantimin e kandidatëve, po e përmbyllim edhe këtë event. Ju uroj suksese të gjithëve dhe faleminderit secilit prej jush. Natën e mirë dhe shimin e eventit. Me menjët pastër mba, zemër plot guxim. Bashkojmë çdo shpresë, si japim qytetit drejti. Lidhja e Prishtinës, zoni që në bashkon.
Zemër dardanis ku gjallon historia, po lind një zajri, po lind një dashni. Për rrugë tonat vjetra përse se plot me rini, qohet një forcë e re për këtë Prishtinën tonë.